tom smislu se i razgovaralo. Gjatë konferencës për shtyp numri 2 qeverisë së Beogradit Ivica Dačić, njëkohësisht dhe ministri i Brendshëm, deklaroi se qeveria e tij po diskutonte për të dorëzuar aplikimin gjatë presidencës çeke të Bashkimit Evropian. I want to comment this decision of implementing the interim. Përgjigje e komisionerit evropian për zgjerimin Olli Rehn më një herë më pas ishte se aktualisht për Serbin nuk ishte e këshillueshme për të ndërmarrë një hap të tillë, pasi aplikimi për statusin kandidat kërkon nga vendi ecuri pozitive të marrëveshjes së ndërmjetme, e cila për momentin është e ngrirë me Serbin dhe kjo marrëveshje është esenciale sipas Rehn. Vetëm më pas vendi ka të drejtë të aplikojë. Përsa i takon liberalizimit të vizave, Komisioni Evropian vlerëson se Serbia duhet të plotësoj kushtet e përcaktuara në udhërofyes dhe më pas komisioni mund të diskutoj me 27 ministrat e brendshëm të vendeve anëtare për të parë mundësinë e përfshirjes së Serbisë në listën e bardhë Schengen. Te njëjtën komisioneri evropian për zgjerimin Olli Rehn do të vizitoj Serbinë gjatë qëndrimit një ditore atje. Rehn do të takohet me parlamentarë dhe zyrtarë të lartë të qeverisë së Beogradit për të diskutuar mbi ecurinë e reformave, si dhe mbi bashkëpunimin e autoriteteve vendase me gjykatën ndërkombëtare të Hagës. Arta Tozaj, TV Klan, Bruxelles.